Përshëndetje, për të gjithë. Disha t'ju tregoj një histori. Ishte verë, unë jetoja në një qytet të madh. Përtej rrugës nga banesa ime. Jeton të shoqja ime, më e mirë Kaqa. Ne jemi njohur që në shkollën fillore. Dhe gjithmonë kemi folur hapur për gjithçka, përfshirë edhe kryerjen e asaj punës. Me gjitha të, nuk po flasim për fantazin time më të madhe, që në fakt, është një pun me këmbë e kokë. Kaqa ishte bukuroshe, dhe që nga mosha 22 vjeqare shkon të regullesht në gjimnastik. Ajo rinte gjithë ditën, ose në servitje, ose në shtëpin time. Pasion nuk kisha as një pun në atë kohë. Ajo ishte me një gjatësi 70 cm, flok të zeza të bukura, gjysëm të pasme, flok të drejta, sy blu, buz të plota, këngëve të pasme të bukura dhe molla perfekte. Ajo ishte ëndra e çdo krijese të zonës. Në moshën 23 vjeqare, duke qenë se nuk isha bërë asgjë që nga shkolla e mesme, u stërvita regullisht në gjudo, dhe isha në form të lakmueshme, me një gjatësi rreth 1-80 cm, flok të shkurtër gështen, bark të përsosur, dhe kratë të fort. Nuk e kisha problem të gjeja një të dashur. Me gjitha të, ishte një problem të gjeja dikë që mund të më kënaqte shkopin tim. Kaqa e dinte këtë, por ne kemi qenë miq për 11 vjet dhe nuk më ka shkuar në mendje që ajo mund të më ndihmoj. Natë mëngjes të nxehtë vere, Kaqa më thiri në shtëpinë e saj për kafe. Isha me pantallona të shkutra dhe me një bluzë dhe shkova tek ajo. Kur i rash zilës, ajo hapi derën për habin time të plotë. Ajo ishte veshur një fustan të bardhë tepër i shkutër dhe parripa, i gjitur në trup, i nxehtë në panë në mënyrë perfekte trupin e saj të nxirë. Në këmbët e saj ishin sandale të zeza e të hapura. E hapa derën dhe ajo buzëqeshi dhe tha, eja brenda. Është sikur nuk keni parë kur një grua. Hyra dhe ula në divanin e madh të qosheve, prej lëkure. Isha i hutuar. Ajo tha se do të pente një pije dhe shkoi në kuzhinë. Unë u mërzita, sepse doja t'i kapja të pasmet e saja perfekte. Daj nga daj, filloi të zgjohej krenaria ime. Ajo u kthye në kafe dhe e vuri në tavolinë. Ol pranë meje dhe luajti film në televizor. Për gjysmë ore tjetër, pim kafe dhe bisedonim rastësisht. Ndërsa unë mërzitesha her pas këmbëve të saja, të përsosura e të vogla, her pas mollave të saja të theksuara. Ndoshta, edhe ajo e vuri re këtë, ajo ngret ta se donte, të shikon të filmin Titanic, shkoj në DVD dhe luajte filmin. Ajo u kthye në divan, hoqi sandalet dhe oj me këmbët për balë meje. Duke editur sa zgjat filmin, on si gjithmonë, kur shikojmë një film u ula në tapetin e butë dhe unë bështeta në mënyrë që koka ime të ishte të ngjunjeve të saj. Filmi kishte vazhduar për një kohë të gjatë,
dhe ushtriva pak. Me njëherë kaqa më pyete, të bëj një masazh të vogël. Tunda kokën dhe vazhdova të shikoja filmin. Madje as në ëndrat e mia më të nxehta, nuk presja se çfarë do të ndodhte. Ajo filloi të më masazhonte shpatulla, dërsa unë i hutuar u përpoqa të ktheja kokën, drejt saj. Ajo mi shtrëngoi faqen. Buzëqeshi dhe vazhdoi të më masazhonte. Më dukej, si kur më kishte kapluar nxehti, nuk pash më televizorin, por dy këmbët e saja të vogla, të cilat i vendosi pran meje. Fillova ta prekja nga dal, fillimisht njërën këmbë dhe pastaj tjetrën. Ajo nuk protestoi. Por mërmëriti, e këndshme, por do të doja diçka tjetër. Ajo më tërhoqi me duar drejt saj dhe ndjeva presionin e mollave të mëdha mbi supet e mia. Ajo më puthi disi me nxitim, pas kësaj ajo ngrit me njëherë dhe vrapoi në dhomën e saj. Mos lëviz, tha, mbeta ulur në patas, me shkopin e ngritur, i cili dukej qartë në pantallonat e shkurtra. Ajo kthye pas 15 sekondash, duke vrapuar. Ajo u hodh, mbi dhe ulë përsëri pas meje, në të njëjtin divan lëkure. Ajo më tërhoqi kokën drejt saj përsëri dhe më puthi, këtë herë ashpër dhe gjatë. Unë isha në qiellin e shtatë. Ndërsa ajo po më pothe, ajo filloi të prekte me këmbën e majt shkopin tem të ngritur, mbi pantallonat e shkurtra. Heqe, tha ajo, duke u përpjekur të fuste këmbën në tokë, sigurisht të që e dëgjova, dhe shkopi më fluturoi lartë me madhësi të plotë. Dhe ai është mjaft i trashë. Ajo filloi të prekte vezët e mia me gishtrinje të saj, sa e këndshme që ishte. Më pëlqeu shumë, mora këmbët e saja dhe vendosa shkopin tem në mes. Ajo filloi ta lëviste atë me këmbët e saja, dhe pastaj, nëse doni ta dini çfarë ndodhi pastaj, bëjeni kanalin subscribe.